454 ditë 4 milion lekë të reja për vitin 99 vetëm për planin e investimeve në Shkodër. Ndërkohë që plani investimeve është realizuar si 9 mujor vetëm në masën 45%, ku për punë të mirë dhe për menaxhim të investimeve cilësohet Drejtoria e Ujërave, Qendra Studentore dhe Gjykata e Rrethit, dhe më pas tyre vjen Bashkia, Ndërmarrja, Rrugëve dhe disa subjekte të tjera. Përfaqësues të Këshillit të Rrethit shpjegojnë se mosrealizimet kanë ardhur si pasojë se 40% e buxhetit ka ardhur me vonesë 7 muaj pas miratimit. Pra 118 milion lekë të akorduara për qytetin kanë ardhur të ndarë në tre pjesë, duke krijuar zvarritje dhe anomali. Me iniciativën e prefekturës është zhvilluar takimi me zyrtarëve të prefekturës dhe pushtetit lokal për realizimin e planit të investimeve. Njëkohësisht, jo pak probleme ka edhe nga ndërtuesit, të cilët me avashllëk përfundojnë punimet. Në disa raste, lidhja e kontratës mes investitorit dhe ndërtuesit bëhet pas sanksione, gjë që sjell munges përgjegjësie nga firmat që në Shkodër ekzistojnë rreth 100.